Bamir Topi kapet keq me kryeministrin Rama. Ish presidenti Bamir Topi, teksa ka komentuar aktualitetin politik në vend, nuk i ka kursyer akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama. Ai tha se kryeministri e ka lënë vendin pa institucion, duke shtuar se çdo ditë në vend po instalohet termi i dhunës. Ky njeriu këtu drejton gishtin tregues në drejtim të portretit të kryeministrit Edi Rama. Në mënyrë absolute e ka lënë Shqipërinë pa institucione. Të lësh Shqipërinë pa institucione dhe të kesh kurajën të mbash ligjërata bombastike në parlament, kjo është një tallje, një fyerje për shqiptarët. Ata shqiptarë që kanë preferuar që ta zgjedhin, le ta mbajnë. Shqipëria nuk është e vetme një pale. Shqipëria është dhe atyre që s'kan parti politike, Shqipëria është e intelektualve që janë marrë në përkëmb, që janë lënë atje në nivelin më të ulët të shoqërisë, sepse diçka tjetër flet sot. Në një shtet që po instalohet çdo ditë jo me termin që kanë europianët, sot dhe bota e përparuar me elegancën, por me termin e dhunës. Unë patjetër që më vjen keq që shqiptarët ikin, por unë e justifikoj se pse ikin. Ikin se së pari nuk ndihen mirë, nuk janë të lirë. Të diskutosh në vitin 2020 që ti nuk je i lirë dhe përfytyroni kush e ndjen më shumë, e ndjen intelektualët. I ke parë që janë strukur. Një vend që nuk i trajton intelektualët në mënyrë normale, mos prit që të kenë të ardhme. Të gjitha deklarimet që bëhen sot në parlament të krijojnë një kauz. Unë besoj që ai frenon rotacionin politik, do të jetë patjetër shkaktari mjaft problemeve, qoftë të karakterit politik, qoftë ato që prekin rendin kushtetues. Ky është rendi kudo në botë, tha Topi.